Ministri i Financave Petrit Malaj njoftoi gjatë prezantimit të aktit normativ për rishikimin e tretë të buxhetit të shtetit në Komisionin e Ligjeve se pensionistët shqiptarë do të përfitojnë sërish bonusin e fundvitit të njëjtë si vitin e kaluar. Pra, për gjithë ata pensionistë, të cilët kanë një pension mujor deri në 20.000 lekë të reja, pra 200.000 lekë të vjetra, do të përfitojnë një bonus 15.000 lekë. Dhe për gjithë ata pensionistë, të cilët kanë një pension mbi 20.000 lekë të reja apo mbi 200.000 lekë të vjetra, do të marrin një bonus prej 10.000 lekë. Ministri gjithashtu shpjegoi për sasinë e parave të shpërndara nga ky akt normativ dhe për Albcontrollin. Çështja e Albcontrollit, si ju e dini, është një çështje që është duke u trajtuar në gjyqet e arbitrazhit. Albcontrolli të ardhurat e saj i merr nëpërmjet një llogarie, e cila është jashtë territorit të Shqipërisë, të ardhurat të cilat i merr nga Eurocontrolli për shkak të fluturimeve. Duke qenë se kjo llogari bankare është përkohësisht e bllokuar për shkak edhe të proceseve gjyqësore që janë duke u kryer, qeveria shqiptare, për shkak edhe të rëndësisë që ka Albcontrolli, duke qenë një strukturë e një rëndësie kombëtare dhe e një rëndësie kritike, e mbështet në aspektin buxhetor dhe në momentin që do të ketë një zgjidhje të kësaj çështjeje ligjore, jeni të sigurt që ato të ardhura që janë mbledhur në atë llogari do të na kthehen këtu dhe do të ripagohen të gjitha huat ose mbështetjet buxhetore që ne i kemi dhënë kësaj shoqërie. Buxheti i vitit 2026, që pritet të jetë më i madh në historinë e vendit, ka kaluar tashmë në Këshillin e Ministrave për miratim, që përfshin vëmendje të veçantë për bujqësinë. Pas miratimit nga qeveria, buxheti do të diskutohet në komisionin parlamentar dhe më pas do të miratohet në seancën plenare me diskutim në parim me 19 nëntor dhe miratimin nen për nen me 11 dhjetor.